Rreshjet e mëdha dëborë janë regjistruar në Qafë Thanë të Pogradecit. Momentalisht pastrimi I rrugës atje po bëhet me katër bor pastruese, ndërsa po hidhet edhe krip nëpër rrugë. Pasi në vijim pritet që temperaturat të zbresin edhe më tepër. Gjatë gjithë këtij aksi rrugor nga lini deri në Qafë Thanë operojnë nëpër rrugë dy patrulla policie. Mësoj se asnjë pjesë e rrugës në këtë aks nuk është e mbyllur nga prezenca e madhe e dëborës, por drejtuesit e mjeteve këshillojnë të bëjnë kujdes gjatë drejtimit të automjeteve të tyre.